E gjeni dot se cila është kjo këngëtare e famshme shqiptare? Me kalimin e viteve njerëzit ndryshojnë e aq më tepër kur kanë qenë fëmijë. Së fundmi në rrjet po qarkullon kjo foto e teksa shohim vështirëta të dalloni se cila është. Kjo është Fifi, në një moshë fare të vogël, ku duket një fëmijë mjaft i lezetshëm dhe jo vetëm. Fifi sot është një këngëtare mjaft e njohur dhe shumë e dashur për publikun shqiptar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo është duke shijuar romancën e saj me Adisin dhe duket se është në kulmin e saj në karrierë. Thank you.